Bonjour à tous. En français, dix-sept, dix-huit, dix-neuf et vingt. Pour que tu aies un nombre de rénaux n'yézet, par exemple, il y a une montée de sonne, par exemple, montée de bordure n'yézet, par exemple, ne frangez que mes thèmes j'ai, par exemple, au stoule à cam, montée de thèmes j'ai 18 ans. Yam, peut-être me dit-je. Que traste, d'autres, j'ai 10, ou c'est j'ai 19 ans. Yam, non me dit-je. Ou c'est montée de thèmes, par exemple, il a 20 ans. Aïko, n'yézet, vieux. Në këtë rast, për shembull, kemi thënë që fulja avoah përdoret për vite, pra kur i thua vitet, çfarë do të qoftë, pra ju mund të dini. E shihni pra numrat të le nombre de 11 à 20, i mësuam, pastaj do të vazhdojmë me një listë, encore une petite liste, dhe një listë vogël, numrin 20, 20, 30, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 et 100. Problemi mund të qëndroj te numri 70 dhe 90, por do ta shpjegoj. Duhet të keni parasysh për shembull numrat që janë kur themi 21, themi 20, 21. Gjithmonë lidhet për shembull sikur në këtë rast 21 e shihni këtu ekzemple, vazhdon pra deri tek numrat 21, 31, 41, 51 e 61. 61 61. Tek 70 që nuk është i njëjti sen. Për shembull është më ndryshe. Vazhdon në 70, 71. Të flasim për shembull pak më gjerësisht për shembull nëse themi 22, atëherë thuhet 22 ose 32. 32, pra nuk bëhet liza në këtë rast. Vazhdon 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Pra ju mund të bëni dhe mund të mësoni më shumë të vazhdoni kështu. Kur vazhdoni vini deri tek 70, atëherë nuk thuhet frangjisht 70, nuk bëhet lidhsa. Pra në këtë rast them që bëhet 70, vazhdon 71. 71 në këtë rast vazhdon 70 edhe 11 që e nënkupton frangjisht 71. Nëse dëshironi të thuani 73, atëherë thuni 73. Pra shihni 73 dhe vazhdoni kështu deri tek numri 80, 80. 80, 40, pra në kupton 80 i thujnë 80 vjeqit. Të 80 vjeqit nuk kemi për shemë lizë, e shini atasion, kujdes kemi 71, vazhdan deri të 79, 80, 81, pashtaj vazhdan 82, 3, 4, 89, është 89, dhe kur vim të kë numri 90, tham 90 vjeqit i themi 90, pra e shini në këtë rast 90, 91 bëhet 91, 92, vazhdohet deri tek 100, 99, pra bëhet 99, themi 90, është 90, 91, 91, si themi për shembull 99, pra 99 themi 80, si në këtë rast për shembull 80, 19, pra thamë se vazhdojnë këto numri 70 dhe 90, vazhdojnë të njëtë, për shembull kur themi 71, 7 bëhet 60 dhe 11, bëhet, kjo bëhet 80 dhe 11, dhe vazhdojnë kështu. Rëngjesht 100 që i prashim numrat nga 100 dhe 1000, i themi 100. 100 për shemull është 100, rëngjesht. Nëse thu për shemull 200, atërë thu 200, 200 në kuptan 200, rëngjesht shtu dhe 100, shini 200, 300. Në momentin që themi për shemull 201, atërë heket se i dhe bëhet 201. 201 në kuptan 201. E shini për shembull në këtë rast të 201, mund të themi për shembull 101, 100, 101, 101 është 100. 102 është 102. Në këtë rast vazhdohet për shembull 100, 200, 300, 400, 500, 600, 800, 900, pra është 900, dhe themi 1000. 1000 i themi 1000-shit frëngjisht. Pra 1000 është numri 1000. Nëse dëshirojmë për shembull të themi numra të mëdhej, atëherë gjithmonë në sa të rregullave që i mësum,
Përshamu nëse themi 1990, atër themi si themi 1900, 1990, si themi thujmë 90, 90. Pro regulat nuk ndryshojnë as njëherë, gjithmonë janë të njëta. Mund të merrni numra, përshamu t'i praktikani, ja përshamu mund t'i murim disa numra të mdhej, 1786, përshamu nëse mund të merrni 1450, apo 1550. Pro gjithmonë nësoj të regulat, 1400, përshamu 50, 50, mësumë si si themi, nëse themi përshamu 1451, atër themi 1451, pro gjithë mund me lizën të duke mos harruar lizat. Ja, ushtroni përshamu do t'i bëjmë me disa numra, ju mund t'i ushtroni përshamu këta numra, si thuhet në frëngjisht, disa numra dhe t'i ushtroni faktikisht se si bëhet. Përshamu edhe nëse vazhdanë 10.000, atër thuhet 10.000, ose 100.000, 100.000 dhe milion, shkëta milion. Pra, ka që për numrat në frëngjisht, këta numrat kompletën dhe dëgjohemi në mësimet e radhës. Gjithë të mirë.